Përshëndetje, përshëndetje gjithë atyre që janë pranë ekraneve televizive dhe po na ndjekni në këto çaste. Mirë se vini në këtë edicion të ri të emisionit Pak pa thënë natën e mirë. Unë jam Genta Cana dhe si çdo natë jemi bashkë me ju nga ora 22:30 nga e hëna në të premte në televizionin Dukagjini. Si gjithmonë, si çdo natë tjetër, këtu bëhen biseda relaksuese me personazhe nga profilet më të ndryshme që ekzistojnë. Sigurisht që edhe për sonte kemi bërë një përzgjedhje gogja të mirë të mysafirëve që i do të jenë prezent në Pak pa thënë natën e mirë. Mysafiri joni i parë për pjesën e parë të emisionit Pak pa thënë natën e mirë është një personazh që nuk kalon java ndoshta pa e parë në ekranet tuaja. Është ish futbollist, është trajner, është analist, gjithçka tjetër, do me thonë, krejt jetën e ka me sport edhe me futbol. E sigurisht që do e ngacmojmë edhe pak për këto profesionet e ti kove të fundit që janë borë nështa si shumë. Me neve sonte, me qëtemi të dashur, do tjetë Liridon Leci. Kurse sa i përket pjesës e dytë, që po besoj tani më të gjithë po e pëlqeni, pjesën më të mirë të emisionit Pak pa thënë natën e mirë është rubrika Kushkë. Me neve do tjetë një çift gogja simpatik. Nuk jemi mësuar që t'i shohim në paraqitje publike bashk, ai dikur kishte qenë edhe zëri i qytetarëve në kuvend, ndërsa gruaja i është dedikuar mjekësisë. Me neve sonte zonja dhe zotrinjë do tjetë ish deputeti Veton Berisha së bashku me bashkëshortin e ti Mimoza Gecaj Berisha. Ndërsa tani shikues të nderuar, është koha që ta ftojmë në studio mysafirin ton të parë, Liridon Lecin. Mirë se na vjen, Liridon. Mirë se vjen, Genta. Mirë mbrëma. Mbrëma, faleminderit për ftesën. Si faleminderit ty, urna. Ullu, rehato. Kjo, më ka bo duka gjinë si të këtëm. Sa po kështu e thënë si shpia jote e dytë, po më duket. Po, valla, definitivisht. Nëse jo gjdo jafë që je prezent në misionin e sportit, je edhe gjatë kështu ditve, si kur se dje, për shambo. Ndodhë ka njerë vijë, dështën e misioni këtëna për shpis. Mirë, si je, si ke qenë, apo lodhësh? Mirë, më lodhë normal, po me obligime. Me obligime, tash jemi edhe në fazën pregatitore të skuadrës, kështu që po na bjen pak angazhim, po e kemi zgjedhë këtë sport ndryshe s'bën. A është shumë i vështirë? A është i lehtë siç duket ndoshta nga jashtë? Ja, nga jashtë duket i lehtë, por është shumë i vështirë. Sikur me misionin që pregadit, ti ke hjek disa ke bo këtë emision, dhe më thonë edhe kamermanat. Normal se ka elemente brenda për brenda dhe s'bot vete. Po, edhe njëzë që bojnë montajën, kamerat, janë bëne që punohet për me dollë kje skenë, kështu që edhe në futbol punohet jashtë zakonisht shumë për të po një 90 minutë, 95 minuta që dikur vjen e shenë, kështu që punohet shumë. Po, cila nga profesionet, ndoshta me i qytë profesione, është ma e vështira për momenti që jetu i bo, krej që ato që a i ceka ma herët, analistit, trajneri, ish futbolist, e vështirë është politika, ne se kjo e fundit ju. E vështirë është si trajner, definitivisht. Por është gjë e mirë, sepse deri para 2 vite u më kanë mësu, ta shë është një diçka që unë për i mësoj tjertë. Okej. Në bostë të asaj eksperiencët që kam, mene që kam shumë për me i mësu edhe kam qëka ju të regoj, kështë që është e fësirë, sepse ke të bëj me një grupë futbolistës, ke të bëj me lejle karakterisht, lejle njerëzish, do të mjau ditë tabiatët, hujet që i kanë, dikush vjenë është... Apo kanë huje shumë? Kanë, sepse kanë probleme njërës familjare, kanë probleme ndryshme dhe t'i dush me dit me i trajtu gjatë procesës tërvitor. Do me thonë, momës mjë kap trajnerve që hajtë se kjo s'putike kur gjuesh, hajtë se kjo që qëfarë zavendësimi ka bo. Definitivisht, unë bisedoj me ish lejtar ose trenerat ashtë aktual që janë, që i kom pas trenera edhe kur t'akomi shpesh, më më thonë që a përshë që është punë e trajnerit, që është e vështirë, sepse ju të regoj për vështirësit, edhe më thojnë, a shëf që ti kur ke qenë futbolist, nuk ne ke besu neve, sepse futbolisti ka vetëm do këpucë, si merë dhe vjenë stërvitje, kurse trajnerit është taj që e bënë procesin stërvitor, që kemi stërvitje. A je i rept në stërvitje? Êshtë ma mirë me i pytë.
futbolistat, po... Jo, po m'intereson, në zhveshtore, si është Liridon Leci? Realisht, unë një që tash pat... është ju synim e keni për me hynë Super League? E kem ato, si di, Super League, kem e mbet ligë, njerë mas ne i të shohëm qatë delë. Mirë dhe, po, hajde për konsiderojmë lojen do me thonë ma të rëndësishme, ndeshen ma të rëndësishme. Kime hinë zhveshtore, qka ju thu lojtarve? Realisht, e para kom, nuk kom që e vonesin. Ditë si do mos ditën e ndeshe, sepse në momentin që vonohet një futbolist ditën e ndeshe, ai sikur nuk është koncentrua se nuk e ka fort vëmendjen të ndeshe, ato nuk i fali, sepse nuk më kanë fali dhe qasë më kanë fali si fali. Kështu që, po nuk e marrë zë gjohë me stres. Që janë ndeshen, janë ato gjona që stërvitëm gjatë javës, ditën e ndeshës nuk i munoj shumë futbolistat me analiza. I kom 10-15 minuta, jo ma shumë, sepse gjatë javës bëj analiza, e ndërprej stërvitjen, bisedoj për ndeshje, kështu që ditën e ndeshës janë do fjallë motivuese që i kemi, do gjona që e dojnë pak futbolistin me dhejës pak para ndeshje, mirë po këto janë disa nga ato arsyjet ose gjona që i flasim para ndeshjes. Por zakonisht e kam qef qetësin, kur hi unë në mrena, nuk du dikush me leviz, me më shiku gjithë sportistat, nuk i duat të sportistat që e ullin kokën, sepse kështu e mena jone edhe kam qef me më shiku gjithë sy, ato që a i flasë, me i ndëgju, thashtë dhe njerë që jëmë nga ta trenera që flasë pak në analizë, sepse kom qef në moment që filloj me leviz, karrika me leviz futbolistat, atëherë është bëhe te për të... Kur jemi të flamurtari, Liridon, po këthe jemi pak në kohë. Të gjithë e dim se mua dhe vlau aty më ka lujtë, edhe e di që trajnerat, presidenti, besaj, gjithë aty që kanë qenë gogja edhe simpatik, për një të nko edhe të rept. Kur po them simpatik, në atë aspektin edhe funny, sepse shumë e shumë lojtarit aty edhe nona ju ka shku. Edhe vazhdojnë ajo... A, vazhdojnë që ajo tradizë që kjo më interesoj. Edhe vazhdojnë ajo vazhdojnë, si do mos nga drejtori sportiv, Agi Masoni. E përshëndesim shumë Agi Masoni, se definitivisht është një legjende gjallë. Është, me të vërtet, është din me këthyjë edhe në humor, edhe gjithë gjohë eko pozitive. Edhe në asë një mënyrë, asë lojtartë nuk prekën, kur bon asiloj shamesh. E njojnë tipin e ti, nuk shonë shumë, po eko ato të vetën. Mjaftu shumë. Që në start njefton me shamje. Që që me të vërtet është një punëtor... Agi Masoni jamën një më që më futbolin. Po, ata që mirën me sportet din, do me thonë edhe kush është edhe për veprimtarin e ti. A ka pas ndo një moment kur Liridoni ka mendu me u shkëput krejt për e sportet? Ja. Përveç se je pensionu si futbolist, normale ke përfundu karjerën me sukses, po kështu me u tërhek kompletacione, si puna jam, shtu? Jo, nuk ka ndodhë, nuk e kom menua asë njerë, sepse realisht, kër e kom përfundu karjerën si futbolist, shumë njerëz më kam pyt që atë të bërë, shumë e kam thonë dhe bëhëm ekonomist. Edhe pse ekonomist? Jo, kam thonë, së dhe bëhëm ekonomist, së di ekonomist, po do të mere me sport. Sepse të njëtën me sport edhe të tash, ke bo 20-30 vjetë sport, me ndryshu me një profesion tjetër, nuk e di sa del mirë, që ka menu me vazhdu prap me futbolin, nuk e ka menu asë njëherë me thonë, jo, smere mo me futbol. Po. Sepse di që... Gjuska e lidhë me thonë, Liridon Lecin me futbolin. Gjënë matë mirë që di me bo është sport. Okej. Cila është ma fitim prurëse, me thonë, a është puna trajnerit, a është puna e futbolistit, apo analistit? Analistit, jo, analistit. Analistit, jo. Po, si futbolist... Se po du jo analisti, duka gjini bol mirë për pagun? Ja, që ka, për kushtet tona po... Faleminderit, apo shë? Për kushtet tona është diqka shumë e mirë, po... U mënej si sportist është edhe ma mirë, po edhe pagu është shumë ma mirë. Edhe pse tash trajnerat në Evropë, ose në botë pagu është shumë mirë... Ja, s'po flasë për trajnerat, du me thonë me renome... Po, edhe këtu ka trajnerat që pagu është mirë, po gjithës e është ma e letë pak me qenë... Me qenë futbolist, realisht është shumë ma e letë. Unë e kam morë një thonje dhe e thëmë që sportisti vdes dyherë, futbolisti. Njerë kur des të amën që shuhet dhe njerë kur e lenë futbolin. Kërë që des dyherë. Përshka këse, moment që e lenë sportin, shumë njerëz njofin,
je mësu në atmosferë, në stadion, me të përshëndet njerëzën, dhe më honë mo, nuk i ki ato kur të lenë sportin. Të përshëndesin, për shumë ma pak, sepse nuk në sport... Ani ty prapë se po të përshëndesin, se s'po kanë ka me ikë, prilirit do një të e po non-stop. Në sport është gjithmonë qka je, qka je konë okej, po qka je aktuale është në futbol. Nëse jo futbolist, qka i shkojnë në Liridoni? Aktor. Aktor? Po, aktor, sepse në shkollë të mesme fillore, gjithmonë ato varkoret, ato gjonat, jam shku si aktor edhe besoj që e kam pak edhe në... Po, a e shfrytëzon realisht edhe një jetën e përditshme këtë aktrimin tash? Absolutisht lidhet ajo shumë, sidomos në gjona servitore, nga njerë dhe aktrojmë, edhe futbolista fillojnë me qeshë se e din që e kom këthy në humor ose aktrim, kështu që është edhe ajo që e kom një pjesë menoj... Po specifikisht në qëfar situata aktron, Liridoni? Po zakonisht në demonstrim në i futbolista, kërë demonstrojnë keshë. Kërë demonstrojnë stërvitin keshë, ose ushtrimin e kom të pa mundshme me vazhdu. Me lanë ashtu mësë me po. Edhe në olëm e bëjë që kërë e bënaj, mas ne e bëjë cila është ma... Ma mirë, i thëmë cila është ma mirë. Kjo, po aje që për bënd ti, sikur, si me thëmë si plak 50 vjeqë ose 60 vjeqë, në falë për këtë shpreje që për thëmë, por nga njerë e bojnë shumë nga dalë, shumë edhe kërë e demonstrojë, fillojnë me qeshë edhe ata, jo s'ko mund ci me bo kështu, jo kështu jetë e bo. Edhe kjo është si lej që e kom, që e demonstrojnë fushë. Cili ka qenë momenti maj si kleqëm i karierës tante? Momente maj si kletë shumë, definitivisht, launja futbolit. Që fa në dijeni është kur vjen të pensionimi edhe du të mjë thonë lam të mirë qatë ditë? Unë se kom pritë që do të pensionuam, jo shpejtë, që 37 vjetë jam pensionu, por një moment... Ju edhe aqiri, po ndo shta ke mujtë bilet dërit 39, beshty edhe një 2 vjetë. Ligën e Kosovës, nësë të kësha posë lëndimin që kam posë, këputin e ligamentev, besoj që dhe kësha shtu, nështë të isha aktiv hale, po jo... Jo në ligë të parë, deri në moment që të kësha mujtë në Super Ligë, mas ne nuk kësha dosh në për ligat para, edhe pse mas lëndimit ku mujtë në për ligat para, ndo ekipe në Super Ligë që kanë qenë nivel ma push, po me thonë drejtë në gjenda, pa dosh me ashtu, pa dosh me lavdu vetë, nësi me thonë, po gjithë mund klubet që kam lujtë klubet që gjithë mund kanë luftu për tituj. E vërtet është. Kam lujtë në klubet që gjithë mund kanë qenë top 3, top 4, edhe nuk kam pas njerë vetën që t'jem një klub për të shpëtu nga kategoria ose për të mbjetu, nuk e kam po vetën. Edhe moment që jam lëndu, e kam po një kontrol një rezonant magnetike, më ka thonë doktori Qerim Kida që i ke këput ligamentet edhe në moshën tonër është pak e vështirë që të rikëthejesh, po. Edhe ajo ka qenë momentin më me sikletë shumë në futbol që më ka orë sikur vëdit që e gjithë botë, asim e thonë, përshkak se... Apo të loj depresioni pasaj pas këti lojme? Nuk mu i me thonë depresion, por e di që një muj ose dy muj kam qëndru në banes, në apartment, me fëmi, me familje, edhe nuk është që kam dojnë, se zveqam ishkutën nga e pjesë, duke e vujt atë moment, por që me ndimin e njerëzve, tafërt, familjarve, shokve, që kanë orë me vizitu edhe e kam kalu, por duhet mu pajtu me këtë realitet, sepse gjithmonë është ajo që një ditë dhe dalë është sportin edhe duhet mu pajtu me këtë realitet. Mas ne është ajo në sport që nuk duhet me të ngjel hatri në një moment që të trajneri ose kryesia që nuk mund është ma për këtë ekip, sepse futbolin është reciprok, atë sa jep edhe merë. Gjithmonë ka legenda që kanë luj 7-8 vjetë me një skuadrin, super legenda, po ka orë një moment që kanë nuk mund është edhe edhe e kalonë e se ka shku me një kategori tjetër. Por asë njerë nuk dhe me të hatri pëse nuk po mujmo me lujtë ose po më thë trajneri, jo këto e në gjona që proces që ndohë. Feks. A e pendu për ndo një gjë? Ose ma mirë, atë kam betë pengë diska? Por shi që në atë ko nuk është që kemi posë shumë ondra. Ta shumë e shumë shumë djarin temë, ko shumë ondra. Jo këtu, ja... Kemi qenë matë kufizum në aspektin e futbolit, kufizum, sepse edhe... Ona e media, ose telefonat, ose gjonat, nuk është që i kemi pasë kur sëtë, realisht. Edhe nuk kemi ditë shumë se që ndodhë në për Evropë, në për bordë. Por që kur kam dalë që 17 vjeqarë, jashtë Kosovës, 18 vjeqarë, atër kam po me... kam fillu me ndru shumë ma shumë. Gjithmonë kam pasë që me lujtë në Bundesligë,
Dhe kjo është ajo lloj pengu se ëndrrë që më kam gjen Bundesliga, sepse kam pas qef me lujt në futbollin gjerman, por që nuk e kam arrit. Ku është edhe shkolla më e fortë ndoshta për po, sepse nifen gjerman nifen për shumë gjona, por një që më ka bërë përshtypje të gjermant është që nuk dorëzohen deri në minutën fundit ose deri në fund. Edhe unë si futbollist thuj se e kam pas një karakter tillë që nuk jam dorëzuar asnjëherë. Ka pas rezultate, ka pas ndërë që kemi humbë 2-0, minutë 80, i kam përkroj ekipën, hajde se e kthejmë se i kemi 10 minuta dhe këto kam su, jo që kam luajtur në Gjermani, po kam pas shumë bashkëtetar nga Gjermania, së dhe më në Suedi, që dhe minutë fundit nuk u dërzëshim. Pavarësisht ta barazohet rezultati ajo, nuk u dërzëshim. Kështu që kam pas qef me provu futbolin në Gjerman edhe për shumë arsye tjera. E djalin a e ki njëtim me po futbolist? Po, është të shkujt, është të shku futbolist, të po, është në Prishtinë. Çfarë futbollisti po ta merr mendja që është? A ka marr prej babit diçka? Po, e kohat karakterin atë agresivitetin, është shumë më teknik se unë. Tash ndryshon pak ajo futbolli më modern. Edhe nganjëherë kam po që ka qiri, jo që më kritikon, po më thotë jo babë se këtu se ki mirë ti e komun. Dhe më thonë i thëmë, në moment që fillon me menu si trener, nuk banë se duesh me lonë me njerë, me në si futbolist. Por, asë njerë nuk do të imponoj, unë e kam ndërtu emrin tem vetë, kështu që nuk du të ndërtoj emrin e djalit në bazë që unë e kam qenë dikush ose futbolist, do t'ja la që të ndërtoj emrin vetë, nuk do t'i them dikujna që është djali em shtyje për krahe, le të ndërtoj emrin e vetë, është ma mirë në sport. Sepse në futbol, me t'njof shumë ose me shoqëri nuk shkan. Mund është dhejtë e vijat, si thojnë, me qu me shty. Po, është problem. Po, është sikur ajo skena në muzikë. E gjithë skena është me njerëz, kur të futet këngëtari, si nuk ka zotë mirë, fillojnë me ikë njerëz prej koncertit. Si të ka zonën e mirë, vetë veshje në dëgjënë. Edhe e punë e sportistit. Në moment që kërë që lunë mirë, veni e lypë, tifozat njerëz e lypin, kështë që nuk mund është me shty ma shumë se që duhet. Por, do t'investoj, do t'i rri gati për gjithë shka. Mu nuk është që më ka nejtë gati shumë me thonë drejten, prindje mi, jo që e kanë darë shumë sportin, nuk e kanë darë shumë sportin, edhe më kanë thonë që nuk është mirë se pa me shku në shkollë, edhe pse shkollës nuk i kom ndërprej, nuk e ka po hajrin kush sportit, nuk jashe asti, por që për mu ka dojnë... Qëtoj dyta familje, do me thonë, e ka pas këtë këtë. Por mu ka dojnë e kundur, dhe sepse une duhet me thonë, me respektu ato që i kam morë prej sportit, jam kë që jam, si në karierë, si në financiare, materiale, kam përfitu me e gishëm. Ma mirë analist, a sportist aktiv? Ja, sportist aktiv. Po du me të këtë gjithësysh të analist. Sportist aktiv, po edhe analist është gjë e mirë, sepse nga njerë duhet, jo nga njerë, por shumit një rastë, i shikojmë deshjet, sepse kur del në analist... Ma, po ki mundësi me i thonë krejt që ka përmendon realisht? Jo, nuk kemi mundësi. Ato nuk, ato... Jo, nga që televizioni nuk të lejon, por formatet në Kosovë janë nga njerë që duhet me i ra shumë ma shkurt. E marë shembol një rast, ishte ndeshja Prishtina me Balkonin, super ndeshje, moderatori ose prezentu si emisionit, në basë rezultatit më të ke shpejt, 2-1. Edhe unë e fillova analizë, jo kështu, jo është mbrojt me 3, jo ndeshën e kalu me 4, jo tha du shpejt. Okej, shpejt, rezultati sakt 2-1, i meritu më kaqë. Dhe unë është një diçka që ato ka ndodhë shumë gjatë 90 minuta, shumë gjona, edhe ti e thu për 30 sekunda, këto gjona nuk u pëlqejnë, por formatet janë tila nga njëherë dhe për gjithësësi, thuhet ajo që është në për fusha, thuj se në për disa emisione dhe thuhet paka shumë. Cili prej analistave të bënë mas shumë të nervës? Prej analistave? Nervës? Po. Ta shme thonë faru kësa të usi. E ti që mas emisioni ka me më thirë. Por realisht nga njerë më bënë nervës sepse e ka ata dë vetën. Po. Ka pas rase dhe të me përmenë që thejke mas emisionit unë e isha gabim, pësë më isha mu këthy. E veks. Edhe këtë gjona ka njerë mbojnë nërvës, po realisht Faruku është i drejt, është pak gjak nëzek temperament, normal që i bërtet pak edhe shumë, por aja që i mbojnë nërvës të disa analista është që kur t'i thojnë shumicës në panel, mirë e ki ti, mirë e ka kë, mirë na, mirë krejt, atë gjona së mpilqenjë. E mon, kur është mirë, thuj e mirë. Kur është keq, me thonë keq, edhe në federatë, edhe dikun tjetër, sepse unë nuk është që njifem shumë kritiki federatës.
nuk është që njifem. Por, kur është mirë, unë e lavdoj. Këtu ka bo mirë, këtu ka bo keq. Tashi nuk do të që ne e kritikojmë dhe të kryojmë armiq, por e thojmë ato që e shohëm, sepse na nuk jem as opozit, as pozit, po jem njërë sportit edhe duhet me thonë ato që... Edhe ja dojnë as sportit po, matë mirën të ke fundit. Ato që a unë se kësha dosh për veti, kësha dosh mu s'mendojnë dhe në për federatë ose institucione tjera të sport. Exakt, po për çka saksisht bën nervëz Faruki? Po, Faruku më bën nervëz se merë shemëla shumë e merë vetën. Na nuk jem në analizë me thonë që akum bëhone. Që akum bëhone është kjo emisioni. Që akum bëhone, unë jem ma i dishëm, unë jem ma i kështu, unë jem ma kështu. Aje së më pëlqenë. Okay. Sepse jo vetë që ma ka thonë mu, po ju ka thonë edhe shumë njerëzve. Por që realisht Faruku është një ndër ata analista që e kërkën e televizioni, e lip televizioni. Ka shumë gjona pozitive, por i ka edhe disa që ja kam thonë edhe live, edhe kështu në përmjet emisionit. Ja, ka ndodhë lirë të me të pytë, për shambull, është ka përfundu emisioni, po. Edhe qasë shumë nështë ta keni debatu me zveti edhe mës me folj, me pas të atër mbetje mas emisionit. Gjo që po, me sa kom pa unë jo, po... Ka ndodhë me një rast, biles ka ndodhë shumë para 2-3 jave, ose para vitit të rime, me thonë, që më ka ngellë hatër me një debat me Farukun, por që mas 7 dite jemi taku në emision edhe jemi ullë, jemi sharu, e di që se kom me tendencë, asaj asune, sepse jeta e futbolit vazhdan edhe do të qifim edhe dikun tjetër me Farukën e me ato tjetërin, por që jemi sharu edhe i kom thonë që mës vazhdet ndalësh ato që a kime thonë, edhe pse po bisedojmë. Po. Por jonë disa gjona që duhet të kesh informacion për me thonë. Apo kupton? Jo, nga që i e para kamerës, dridhejze drita e kuqe edhe ti duhesh me thonë pa tjetër. Dhe më nështë një diçka që nga njerë nuk ekziston, po e thu, për shkak ose e rregullon. Edhe ajo si kur dëvret pak. Okej. Të pijem pak ujë se... Pije. Cila është e jotja, cila jam? Qaj është e jeme, qaj është e jotja. A që kjo është e jotja? Po. Ne që kjo është e jeme. Se përshë pak me buzë. Si pas tije, cili është lojtari më i mirë shqiptar? Deri më tash. Shqiptar? Po janë disa. Janë disa. Hajde një thuje tash, disa, më janë instu lista shumë e gjokë. Po mene që Lërik Cona dhe Granit Gjoka. Ta dy janë që në pokën e Lërikut ka qenë Lërik Cona. Gjithë konë ku i shku Lërik Cona. Ndash si futbolisti mirë fush, ndash si atletar, ndash si showman, ndash si... Si me thonë... Që analisti, championsit. A kuptoni jaft edhe në deklarata, edhe inteligent në gjitha aspektet. Por, thash edhe njerë, nuk du të muharru... Se zakonisht, futbolistet tash, nuk njëhen shumë do shta për... Oratori, për... oratorie, për shkollime... Aten, ka qenë një pjesë shume, është një numër shumë i vogël i tyre që kanë vazhdu në do shta shkollën, jënë marë pasaj edhe me gjona tjera, ka po, shumë pak, është numri shumë i vogël. Esakt, edhe gjithmonë njën konsideru si, hajtë se dy fjallë nuk dhe me t'i lidhë. Esakt është kjo, por eksperienca të pjek, ose po, të pjek edhe eksperienca në varët se ku jetën, ku punën. Feks. Por më starojmë se Lëriko në Francë, në Angli, në Turki. Po dhe po pasaj, për që ato thash, e bën edhe shkolla, besëm, se ki informacione ma shumë. Nuk diskutote, unë për ndryshe, përveç kësaj që theti, sportist, unë jam edhe me fakultet. Po, e cek edhe ma herët e di. Edhe japë mësim, edukat fiziki, kështu që jam një farë. Po qëtë, mësë të këshe pas shkollën edhe të ndështë, si shumica e futbolistave, ajtë të dy fjallë. Dy fjallë i kësha lidhë, po jo, nuk e kam problem këto. Jo, pa të mbetë, vërtet, po është. Kom, në analizat e mija nuk kom qef shumë me filozofu, me thonë drejtë, sepse publiku e dëmë pak ma sakt. Pak ma drejtë për drejtë, edhe pak ma sakt. Du me dollë të ajo që du me më kuptu njërë që apë thu. Jo me fol një 3 minuta, 4 dhe mësë me të kuptu kur në fund që apo fletë. E kom këto edhe në analizat ndeshjev, edhe në futbol, edhe në përdiqmeri, po edhe në televizion e kom që mundohem sa ma shkurt, por me qenë po edhe i sakt një të nko. Po kuptu në që mësë me elaboru shumë, mësë me tjirë shumë, që me thonë njërë, thadë, mundu me fol diqka, po nuk fol i kur që.
Por edhe epoka e Garnet Gjakos vërtet është manice, sepse po na bën krenar, pavarësisht ku shkon ku lun. As pak s'ka rëndësi ajo përmenimin. Gjithmonë tregon prej ardhe nga jashtë, edhe me shumë krenari, me shumë, si me thonë, mirë thash krenari, por jo vetëm jashtë fushë, por edhe në fushë është ai që po na reprezenton ose po na përfaqëson në mënyrën shumë të mirë. I përmendë dy emra prej lojtarëve më të mirë të historisë ndoshta shqiptarëve, po Matt Doptit. Matt Doptit. A ka shumë edhe. Ka shumë, nuk do të kisha cek, jo sepse mbase mes emisionit ta them. E pse jo këtu? Mas emisionit nuk e interesant. Dhe mas emisionit e gjej të lirës majdo. Ani, a e lojmë shtu, ti mund të regon mas emisionit e une në emisionin tjetër, nesër, une të regoj që lirë të në leci për lëtonin ma dopt ka thonë për qëta. E a bojmë që shtu? U krivis, ju garantej që nuk ka me thonë. Nuk ka me thonë, sepse dhe të thëmë një amin që i thotë së mu e thëmë këto. A më bune kërështore, që të shë pëse nuk mund është me thonë, a e ki shok, a... E ki ti shumë tafër. A? E ki shumë tafër ti. Unë e kam shumë tafër ta? Mirë, me ka shpjelojmë. Oh, okej, mirë. Ani. Kadri Canulli, Andres Gjonaj. Për ty të kam respekt. Okej. Andres Gjonaj është ma provokusë. Është ma provokator, ka pytje shumë me spec, edhe është në thojza i rrezik shumë. Kurse Kedin e respektoj, thashtë që dytë i respektoj, por Ndrejca është pak ma i rrezik shumë. Ndrejca të me thonë prezentu si ma i frek shumë, ma? Ma i frek shumë. I të gjitha kohërave. Ka shumë informacione, jo që Kedin... Se këtë epitet e kom dëgju... Jo që Kedin nuk ka informacione, po ri ma pak me Kedin, vetëm në gjatë emisionit, edhe mas emisionit 10 minuta 15. Kurse me Ndrecën, takomi shpesh në qytet, edhe ka, beseni që ka shumë informacione, edhe puna e ti është me pas informacione, që që është i rrezikshëm, ka shumë mesazha, do të më rujtë. Okej, ka shumë mesazha, do të më rujtë. Mirë, qëtash, e kemi një letër qëtëm, edhe me disa fjallë, Liridon. Me qëto fjallë, kime përpilu një tekst, një ngjarje, ose një rëfem, ose qka dushte. Okej. Po, fillimisht, me qëto fjallë, i ledzëm për publikon. Okej. Prej fillimit dërin fund. Për gjithat nga një tekst, apo... Jo, e bë një lidhë shmëri, do me thonë me kri qëto fjallë, letjen brenda tekstit. E para është, shtes, fuqi, minuta, kthes, ndikim, gjuajtje, drejt, puthje, nëzitim, yje, kujtim, shtëpi, rot, rëmbullakët. Oke. Jo, do mësë dëshmëresht i përdur gjitha fjallet, më dëshme hek në një nëse vesh pengon. Shumë gjona që lidhen është edhe me loj, për shambull. Po të edin që shë bën lidhe. Në minutat shtes, për shambull. Të edin që shë bën lidhe. Në minutat shtes, këtu ka minuta dhe shtes. Të len fuqia, është fuqi këtu. Bravo. Të len fuqia. Ndikim, ka ndikim. Lodhja që ke bo gjatë ndeshës, presioni, ke gjujtë shumë faula, shumë goditje, ka gjujtje këtu. Ka pos gjujtje drejta, sepse ka drejtë, por vjen një moment që bën golle dhe puthë dikën prej fushë, ka puthje këtu. Bravo. Ka momente që nëzitohër shumë edhe, ka nëzitim këtu në peshoa që ka nëzitim, nëzitohër shumë me topin edhe nuk del mirë, ka kujtimet këshia gjatë ndeshës, ka kujtimet mira. Ka shtëpi këtu, pas taj ku shkën të shtëpia, të kritikojnë njerëzit pëse s'ke bokshtu, pëse ke bokshtu. Pëse dhe gol. Po, i silësh këtu po të rrot, i silësh rrëth gullit, po nuk mund është me dhonë, edhe rëmbullakt, gjoja me e mirë është topi e rëmbullakt. Bravo bre, nice, perfekt, po pëlqen. Pëse që e kalove të istin? Pa vesh tash që të më në rrugë pak se nuk po problem. Ja, mirë është, e kape shumë mirë. Hajti pëndrojna pak tim edhe po flasim qka e bën nervoz leci në përdiqëmëri. Realisht trafiku shumë. Po, la e gjithve nga bën nervoz. Shumë trafiku, edhe nuk e dija i kryetari komunës. A o tëmë prej shpisë në komunë. Thiri e për parim ramën ke kjo. Nuk e dija o tëmë prej shpisë në komunë, sepse unë e gjithëdit i bi prej qyteti shkika komunëa në flamërtarë. Po. Edhe prej... Pejtoni, deri në flamërtarë shumë pa regullëci.
edhe po të isha kryetari i komunës, do ta kisha rregulluar jo vetëm atë pjesë, do ta shtu me u futë fushat, por ka gjona që rregullohen shumë shpejt. Për shembull të do të kryqe, nuk ka semafora, nuk ka një rreth. Dhe më trafiku është ai që më pengon shumë. Pastaj janë s'po di, nuk kem më probleme me rrym, me ujë që kemi pas përpara, po trafiku është ajo që më pengon më shumë. Shkon nera më shumë. Okej, për një edhe pyetjen e fundit po ta bëj. Kryna. A ke vjedh ndonjëherë diçka? Ma kam bërë edhe këtë pyetje edhe dikun tjetër. Okej. Por derisa bëm koni vogël, nështë i kam bo në i market dhe vogël, që kemi pos market edhe ne për para, edhe di që kemi bo shere me një djallë të halës, e përmeni shpesh. Kjo pun ka qenë 10 vjetë, 12 kër i kam pos, nështë i kemi hop nëj, nuk kemi gudzohë, mi marë ato qëkullatat për i rafta që i thëshin, sepse i ka pos a i agja shumë në gjehta sa kanë qenë, por ka ndodhë që i kemi qelë qëkullatat, i kemi thyj, i kemi marë gjysën, e kemi mshelë, edhe kemi lonë në raft, sepse kanë qenë veç dhe të copa, me marë në një e di shumë. A, shqyqore, se është vrejt me njëherë. Ble, për shemë, kur ka orë gjenda me ble, ka shku të shpija, ka qenë gjysa. Wow. Edhe ka orë në market është ta. Ama shumë keq. Orë ta në ku, por nuk ka shku shumë. Edhe jeni zbulu. Edhe jeni zbulu, por u mene që është gjëja me ullët, kjo që the vjetë e gjëja me ullët. Po mirë, keni qenë fëmijë 10-12 vjetë, po edhe ta kesh kështu si vesë ose diçka është gjëja me keq. Leci, faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit pak pa thënë natën e mirë, po besoj që edhe ti u kënaqe, se s'kan fort pyetjet me spes kështu edhe me të ngutë shumë, besom. Se edhe nuk e kam pes fortin këtu, se e di une që të këshim bo sonte. Me thonë drejten, unë prita për ti se në bajegi një femi më ti. Prita për ti se kom ngutë pak me spes, po... Jo. Në suazat normalitetit. Në suazat normalis. Po. Unë faleminderit për ftesën, është këna cisarë që njerës sepse unë të njofë si moderatore të sportit, edhe të ashtë ke ndryshu pak profesion, por që të njofë bajegi moti edhe është në cici që isha në mesin një. Faleminderit shumë. Atërë, miqtimi të dashur, kjo ishte edhe intervista me Liridon Lecin, tani do shkëputemi me pak publicitet dhe këthejemi shumë shpejt me pjesën e dy të emisionit të pak patën natën e mirë me rubrikën Kushka. Atër, shikues të ndëruar, jemi rikëthyër me pjesën e dy të emisionit pak pa thënë në natën e mirë, e si që thash edhe në hapit e emisionit, sonte kemi tëftuar një qeftë në rubrikën Kushka, me të cilën përveç bisedës që do të zhvillojmë së bashku, pa dyshim do t'jen edhe lojrat interesante që do t'i kemi brenda kësaj rubrike. Ky qeftë janë shumë karizmatikë me zvete dhe din të dhurojnë shumë momente gazmore. Por para se qiftin taftojmë këtu në studio, unë juftoj të ndishtin një material të shkurtër në vazhdim. Janë të pandashëm, një dyshe që kanë kimi të madhe me zvete, të përgjatshëm në çdo veprim ndaj njëri tjetrit, të dashuruar sa më s'ka. Prioritet për ta është respekti ndaj njëri tjetrit. Tëftuar sonte në Kushkë, vetëm Berisha dhe Mimoza Geca i Berisha. E pas këti materiali që e ndoqëm së bashku, mishtemi të dashur, është koha që tiftojmë në studio qiftin vetëm Berisha dhe Mimoza Geca i Berisha. Mirë se na veni, mirë se erdhët. Mirë. Mimoza, përshëndetje. Shumë bukur po dukesh. Mirë brama vetën, si je? Faleminderit për ftesë. Juve s'pju bëj hiç kompliment, ma mirë veç grape. S'ka nevoj. A ka nevoj? Jo, definitivisht bukur po dukeni që të dy. Si jeni, me disponim mirë? Mirë. Faleminderit. Okej. Apo keni ku o kove të fundit për njëni tjetërin, se diçka Mimoza ma përmendi ma herët,
qatë shumë angazhime, qatë shumë dinamizm një jetën tonë, sa që mos për njohem as njëni tjetrin. E tha bashkë kom pas dëshirë, tha me ardhë, e me vërtetu këtë sen. Me sfidu vetën. Fiks me sfidu vetën. Shumë e vërtet gjenta, ndoshta jeta shumë dinamike, si për shumicën e njerëzve cilët ponojnë në Kosovë, po ashtu edhe për neve si qeftë. Duke pas angazhime se cili në profesionin e vetë dhe në sfiden ku ai vepron, na u ka bo gati e pa mundshme ose shumë pak e mundshme qëndrimi së bashku. Unë si doktoresh në klinikë dhe mandej në ordinancë private, vetoni me punë të veta. Me politikë. Pjesën politikës ndoshta që tash ju shumë aktiv, por sigurisht sepse ky vepron edhe vazhdon me qenë kryetari një partije politike, po. Që na mbrëmjeve shihem ndoshta një orë ose si një orë më shumë. Si është ta kesh burim politikan? Sigurisht knaci, privilegj, edhe okay. Kure shetë që është shumë i angazhum, edhe i përkushtum për popullin e vetë, normal që ndjeshtë. Apo të regojnë gjithmonë drejta jo? Unë ndoj që është shumë i sinqertë. Si shumë i të me qëndru, ka të gjatë kështu mësë me qëndru. Jo, pa varse, është që e tash, është kryu ajo bindja se vetë politika është natyre tilë e cilat qëtin do me thonë jo gjithmonë me qenë drejt për drejt ose edhe transparent. Nështë e jetë në ka imponu kështu me u sfidu edhe për një me i mungu një një tjetërit këtë. Sepse qysheret kemi mendu me marë përgjithsi, do më thonë, si tri, si një qeftë ku ne mendojmë që kemi arrit në sferin private dhe profesionale, kemi mendu që këtë bagajin të unë të shfrizojmë edhe për tjerë. Dhe normalisht pak është sakrificë me tonë drejtë, sepse duke qenë të angazhuar mimozën profesion, unë në politikë, në punë tjera që janë rjedhimisht që lidhën dhe me familjen dhe me obligimet që dalin, për një ma kemë munges një tjetërit, por me gjithat kur dihet për çka mungojmë, atëherë mendoj që javlin. Cili është ai elementi ndoshta më i fuqishëm i lidhës suaj? Besimit e një tjetëri, ne lidhja jonë është, për ne është të shejtë, sepse mendoj që pa një tjetëri nuk ishi mujtë me ja dalë me konë këta që jemi, emri jonë është i lidhën me një tjetëri, ndo më thanë edhe imi me mimozën, imi mozës me mu, edhe për një me pa modesti, sukseset tona do të mungonin, ose me thanë dryshe tash, ne nuk mund t'i vlerësojmë si do t'ishin, por jemi shumë të bindun që besimi, mështetja, sinceriteti, gjithmonë jemi gjinë do afer njëri tjetët edhe në momentet mira dhe të fështira, në gjithdo gjo kemi ndo bashkë edhe kjo në ka ndimu shumë njëtë që na normalisht me pas një karirë. Na si vjeti kemi bu 20 vjetë bashkë. Wow, 20 vjetë bashkë. Plus ma herët nga kemi qenë shokë, vetoni ka qenë koordinatorin një organizate, jo qeveritare, unë kam qenë pjesë antare asaj, dhe kështu që mi ju njoftë, unë pritë që maj vetën me antone një vetonit. Vetonit. E kështu që... Për kësaj ku agjen të 20 vjetë, pas në etion publike, pas jonë... Pas jonë kështu më shihur azim, zezën që nuk më grohen. Wow, 20 vite gojë. Kemi 20 vjetë bashkë, me të ndrejtën e kemi ndërtu gjithë personalitetin, gjithë karierin e kemi ndërtu së bashku. Fatmirësisht që të na nuk ka mungu asë njëherë suksesi. Do me thonë, Lidhja nuk ka qenë ajo që na ka bodën, Lidhja u konë ajo që na ka favorizu, ajo që kemi mbështet njëni tjetërin, kemi qenë sinqirt faktikisht gjdo herë me njëni tjetërin. Do me thonë, profesioni asë njëherë s'ka qenë penges për Lidhjen e juaj. Absolutisht. Bashk, unë jemi regjistru në të njëjtin vetë në studime, unë e kom pas fatin me pa uzu për 2 vite. A përshem i moza bol, pas këtë nejtë është bashk, të orën zamër, pas këtë qenë edhe aty, të është po angurës. Kri studentat e mjekësi se njojin vetonin, se vetonin kur nuk kam sun bibliotek juridikut, po bibliotek mjekësi. Si student juridikut e kam kryu fakultetin mjekësi, sepse të nejtë mas mi moza zë dje, e kam e dhe mjekësi së e lidhjes tuaj. Kur vjen që ajo sfida? A vjen mas 5 viteve, 10 viteve, 15 vjeta? Jeta është sfida... Që dhe mu po më interesën kjo përgjigja ju i mandi. Po nështë të mimoza ma shumë unët me më përgjigjë, po jeta është sfida. Do më thonë, gjithë do të jetë kemi sfidat të ndryshme. Do më thonë, edhe në pjesën e studimeve ka qenë sfid që në një lidhje, do më thonë, mundësit janë me me i nalë studimet, dhe më thonë është shumë problem, ka qenë sfidë që me i kalu, sigurisht edhe kushtet nuk jënë konë asë të mira që me i përfundu studimet në një lidhje dhe aty ka qenë sfidë që ne me i përfundu edhe duke mojtë lidhjen me një tjetrin. Sfidë mandej ka qenë punësimi, sfidë kanë qenë vendimi për me kriju familje, me umartu,
në kohë kur... Mas martesës, pyetja jam ke mas martesës, po po. Mas martesës, s'ke di nëse më moza politikan, që apë shef, do me thonë ku hini një herë, ej, doli atje e krejtën fillim. Me ju thonë drejtën angazhimi vetunit në politik, ka qenë ndosha një sfidë kogja e madhe për mu. Për shkak që une në atë kohë kam pas fëmijë të vogël, kam qenë specializante i një fushë të gjanë, si që është ginekologjia, që mu ka dash me qenë shumë aktive edhe në klinik, po njëjtën kohë mos me ju mungu asi nën familjes. Mm-hmm. Vetune ka qenë vazhdimisht i angazhum edhe bile një kohë që unë gjithmonë ja përmendi, kur ka qenë një epidemi e frutëve që u patë përhap, po. Vetune më thirrën telefon e thotë, ai kemi fëmijë të ma vaksinu. Do me thonë, qatë shumë ka pas mungesë në shpe, sa nuk e ka ditë edhe fëmijët i kemi të vaksinuar. Edhe në atë kuptimin që mi dhanë vetët, hajtë se ki grunë e fortë. Edhe ka qenë kogja sfide madhe se mu ka dash me mbrim punë, mu ka dash me mbrim të qezja, mu ka dash me mbrim të shpia. Po, sigurisht, kemë pas mbështetjen e familjes në përgjithësi. Atëherë në atë ku e kom pasu në mami në halo gjallë, jënë kompren të vetonit, edhe normal që nga kanë dimu vazhdimisht, sepse mjekësia, profesioni jem nuk është kanë që vetëm duke qenë aktive në klinik, është dash me mbajtë edhe kurse jashtë klinikës, o dash edhe jashtë tetit me shku, kështu që për mu si non, normal që ka qenë shumë sfide madhe, po dhash zoti shqyqyr, na e ka qenë shëndetin edhe vullneti, edhe për kushtimi, unë mendoj që vishdush me pas ambicia dhe sinime se imbri. Ama tash do me thonë vetonin e ki ma në shpe, a? E kam afer, sigurisht e kam afer, më të vërtit vrejet edhe tek fëmit, sepse lidhja mes vetonit edhe fëmive, mbas kësaj kohë sa vetoni është pak ma i qetë, është shumë ma e madhe. Ka mungu, tjesht ka mungu në shpe, ka mungu ngrëtësia që e ka dhënë, pavarësisht që është mundu, po ndoshta vetë ajo puna që ka qenë shumë aktive nuk ka mujtë me dhënë maksimumin shpe. E kemi djalin e vogël, do më thonë është 2 vjeçar në ari, edhe me thonë dhe jam... Pas me shëndet. Falenderit shumë, i kemi 4 fëmijë, edhe në ari është i fundit i vogli, është 2 vjeçar. Do më thonë kalin këtë periudhen kur unë jam kanë ma shumë shpe, edhe lidhja, vrejet lidhja, emocionale, do më thonë i disa, që është rritë përdole me tjerë. Apo gjelozojnë, do më thonë, kure shohin lidhjen tonë me Noarin këtë rase. Po, se jemi ardhë, jemi të e në të lirë, po prej me mbaj përgjithsi për mungesën edhe, po e thamë këtu tash publikisht, po nuk je i vetmi realisht. Dy vajzat që kanë lindu në atë ku, nuk jam kanë këtu. Edhe jem kanë jashtë, nuk tem jashtë venit, do më thonë, me punë, në të dy rastet, me punë edhe ndonjëherë veton me lën krejt atë punë. Po, shpesh. Lodhja prezente është lodhja edhe është ngarkesa, mbi ngarkesa. Ne, unë përfatësoj komunitetin egjiptian, një komunitet i cili do në angazhim 24 orë, sepse kërkesat janë të tilla, që se cili problem kalon ka te, ose se cili problem që duhet me uzilë, sigurisht që kërkujnë një person i cili e një të drejten, i një ato pa drejtësit që bëhen, diskriminimet, një zonë i fuqishëm që ka guximin, ne mi identifiku kështu si të guximshëm, edhe me tonë drejtë nga kërkesa ka qenë shumë e madhe për ne, por ja kemi dalë, do më thonë edhe përfundimisht, normalisht, pas sfidat në kanë kalit, në kanë bërë matë fort, matë qëndrushëm, do më thonë jemi, lidhjen e kanë forcu, dhe i dim sak përgjithësit për një një tjetërin. E përmende lidhjen e kanë forcu, po në nënë tjetër, debate ja keni kriju shumë, sepse të e morë parasysh. S'kemi kohë në fundit, s'kemi shumë kohë për debate. Oke. Kje mungesa kohë, smimoz është... Mimoz, tregojt drejtë, si ty të besoj. Gjeta, tash, une po e përmendi, se me shumitën e njerëzve që une e kom dajtë, e kom përmendi këtë fakt, që i krysha kritë obligimet, edhe kur vike e puna, me pagu rrymen edhe ujin, i të isha që tu nuk shkoj me i krysë që kjo punë e burrave. Po ndo njëherë, na vetë kemi faj se i marim përsi për kritë ato përgjësi, thoi majtë se une i kry, a realisht është doshtë e kundër ta me qenë, që une nuk di asgjë, une heq me fëmi ka më marë e përgjësia letë mbetët e burri. Jo, është për një me përgjësit nga kjesa bët vetën, shpesh ka pas debate kur hunë durimi nga kjesa bët vetën, por me gjithat kemi pas e cili arsyje tona kur kemi mungu më punë caktume. Po, me gjithat, do më thamë, është shumë normale, asë më të i për në Kosovë kur nuk funksionon gjithë shka në kohën e vetë, do më thamë, gjithmonë duhet me unë ngarku më të i për. E hajtë të këthej pak tash në kohë, a e kujtojnë i diskutimin e parë që e keni pasë? Lidhjes të? Parin, të parin, po. Në kohë të lidhjes? Po, në kohë të lidhjes, që ato fshehur asë që tinta që kënë që ato 5 vjetë. Genta, këtë fjesë në 7 mimoza, po dhe në atë fjesë, unë me thonë drejt me mimoza jemi njoftë në shkollë të mesme. Po. Kam qënë 2 vite në mjekësi për para dhe sigurisht që si një djallat herë pak
kështu i gjenshëm me shok, jam interesu, kur kom fillu pak me kaviti 4, jam interesu me gjithë një vajzë mirë. Edhe kur ka arë mimoz, dhe më thani, jemi konë 2 vite, kur ka arë mimoz është identifiku, më karonë sy, atëherë konë kogja sfiduse, dhe deri sa me dhe përdu, në e kom pas shoqe shumë gjatë, bilin një 6 mui, kam bo deri sa kam arrit me bo hapin me fol një fjallë. Me fol një fjallë në drejtim të lidhjes. Sepse... Shumë shumë i gudzim shumë. Jo, valla, në këtë drejtim... Heq, as pak. Kogja i dështu. Edhe do me avon. Kogja i dështu, po me gjithat... Ama jo, jo, që e qëllime u arrit, është qyshe tekst o lidhje. U kupteke krejtë. Me rëndësi, për fundimi, baras me 4 fmija. O i gjenta dhe të pak, që në që isha në tit, e një kësha një kurs të anglishtës, me shku në tit në qatë kurs, ku ish mimoza, u dike hapta si unë nuk përshkoj për kursin, po përshkoj për mimozën, ko gjas fidu së gonë me shku me majt një kurs të anglishtës në tjetora. Mimoza e tregove pak ma herët, nese, jashtë të kësaj studios, atje, një historie me një 2 sekunda, apo në qëtë pak në rrugë, letë din edhe publiku, qëka që shtek. Kush do që e kam bajt mend, unë na imi bu bashkë në 2003-shin. Edhe në 2003-shin ka qenë një ofertë e valës me 2 sekunda. Ata 2 sekundat kanë qenë papagisë. Do me thonë, tani, na, për 2 sekunda, me zveti, jemi shty, jemi përla, kemi bo plane, gjithë qka të mund shme i kemi bo me ata 2 sekunda. Kemi qenë ekonomista, fa. Kemi kursy. Si së të dhe. Bravo, jo qovë se realisht me që ato 2 sekunda. Me gjitha, me ata 2 sekunda, një fjallë njone, një fjallë tjetëri. Mandi prap. Prap, prap, prap. Mandi prap. Edhe jemi mirë njës valës për atë mundësi që nga ka dhona. Faleminderit, tani. Faleminderit valës se nga keni ndihmu shumë. Po, që ke puna që po thunë. Bile ka qenë babit. Po. Se ja shfrytëzojshin babit telefonin. Edhe ato vishë kur kena ku 12 vjetë, se natë në 2003 nuk ka pas shumë, jo ka 2 numra. Edhe vetëmi numër që e mboj me në gjithmonë është numër i babësojnë. Se në stop të e pira të. E mirë, po, e cekët që keni bua dhe debate për mes që aty një 2 sekundave, nali, prap mandej, me thirë, a su bëjshit ekstra, do me thonë double nervës? Po të bëjke, po kushtet jeshin të tila, që nëse na filloqim me thirë, me marrë një tjetër në telefon, a kushtet ke shumë. Po, 16 minuti ka qenë minuti, bravo. 16 minuti ka qenë fillim. Fillim, po, edhe kështu që tu kursy, edhe i kryshim punë, na verënë si u kryshim. Edhe na ka pështu genta se nuk e zgjatëshim të një shumë, e nalëshim kërje shtë aman, edhe përfëndeshim mirë. Ska qenë kjo ku e sotë, se vaj halli pasaj. Të paragjykuar njëtë mësë shumë të? Po, na në përgjithësi ja kemi dalë se cële sfit kështu. Ka qenë sfit që neve dhe nga ka bo me marë përgjithësi kështu dhe me ndoshtë dhe nga ka forcu shpesh përkatsia jo në etnike. Shpesh her nga ka qitë në një pozitë që nuk kemi ndi shpesh mira dhe në dhe kemi kanë të paragjykuar shpesh në shumë raste. Kur po t'ishim do t'ishim thyre dhe kishim ndërprej, por fatë mirësisht kemi qenë të fortë dhe nuk në ka bo gjoja punë. Për kundra zina ka dhonë, në ka detyru, që ne me marë përgjithsi edhe me kuptu që na kemë nevoj ato që thash fillim, kapacitetin tonë me shpru në shfrytëzim edhe për të tjerë. Ku të e ditë që derisa neve në ka ndodhë një gjoja t'ilë, atër të tjerëve që kanë metë shumë mazë, do më thonë ata shumë pjestarët komunitetit tonë, dhe normalisht që kjo në ka bo shpesh me unikës, po me zithat, ne jem krenarë me ato që jemi, jem plumë tërë sepse është vendimi i të madhe i të zotë që ka vendosë me qenë këta që jemi, nuk e ndrojmë identitetin tonë me asë gjanë, do më thonë, edhe nuk jemi pishman me ato se që ka jemi, i takojmë përkatsis etnike egyptiane, jetojmë Kosovë, jetojmë duke punu, duke të regu që kemi autoritet, që kemi dije, edhe që kemi shfrytzu mjaftë mirë për me dëshmu që duhet të vlerësuhet njëri vetëm se sa ofrën të mira apo sa ofrën të këqija, dhe jo se kush qka i takon. Dhe kjo përna për cjellë dhe sigurisht këto që ne i kemi përjetu i transmitojmë dhe të fmit, sepse kemi qefë që dhe ta me kanë të cfidu, me kuptu që duhet me punu shumë, duhet me ju dojlë në bim të tjerve, kur ka mundësi, kështu janë kryesisht që neve në kanë, si para gjykime, nështë në kanë bo me unike qërë pasere. Një i dhjene dhe për mu, me thonë,
ka qenë kjo që je paragjykun, ndoshta kush je, pse je, por sigurisht unë mendoj që gjithku në botë edhe në Kosovë duhet më je kjo efekti i racizmit, sepse ne duhet me vlerësohemi për njerëzit që jemi, për karakteristikat që kemi, për vlerat që i dhjem, që jem si njerëz, po dashtu profesionale, ju më për dukjen, ju për pamjen, ju për standardin jetësor cilin e kemi. Kjo mendoj që është e vërteta, pavarësisht që ndoshta personalisht nuk kemi atakuar atë shumë, por kemi pas. Kemi pas raste, unë personalisht, për shembull, në klinikë, kur unë kam tregu kush jam, kolegja jeme më ka pyet, pse ti ditë me folë shqip, am ke thonë që i ki mamin e shkollume, am ke thonë që i ki motrat e shkollume. Po të se ndodhen realisht të... Shumë, shoqënia kosovare ka nevoj për vedisim për gjithë shumë. Sidomos shtresat që jetojnë viset rurale, ku na kemi probleme me intelektuale, që ka do me thonë me ata cilët nuk dina fare, nuk din me na dalu, nuk munden me na identifiku me njerëzit në rrugë fatkecisht. Unë pra mendoj që dora shtetit të duhet mundi, që një nuk guxon shteti me ilona ta njerëz as një herë parë si mu. Na kemi nevoj si shoqni përgjithsi, si komunitet me ngrit nivelli arsimimit. Momentin që ngritet nivelli arsimimit, normal që kemi me ndryshu, normal që kemi me ngrit si vedije, si njerëz. Edhe pse në kove të fundit krenohesh me gjeneratat e reja, sepse kemi janë shkollu, kanë zonë vende shumë të mirat punës edhe krenohemi me ta. Kështu që na kemi qenë vazhdimisht pjesë përbërse e shoqënisë kosovare. Kemi donë kontribut në se cilën sferë të jetës në Kosovë, edhe dojna mu vlerësu për që ta që jemi. Normal. Nuk dojna mu paragjyku, sepse jemi gjithë njajtë edhe mendoj që bili ka qaqë shumë të mirë sa befasohesh. Fix. Para se me shku të Loja, veç edhe një pyetje fundit, çka i ke blerë vetonit për Shën Valentin? Një parfym. Okej, veton? Unë me thonë drejt, këto ditët që janë për ne janë, unë kam qefë herë pasere me ofru dhurat. Për me qeni sinqert, unë kam arrit me po krejt vuhën, kur kemi arë në emision Mimozën. Edhe për ne ju kënë dhurat shumë i mirë emisioni. Oh, që sa? Ja, u them një vest vetone që është shumë romantik. Është njëri shumë kreativ. Nuk i keni din sa din kë me bo asi gjonave. Me lulle, me qira, me asi. Po ka kokin. Ne tash i kemë bo do vjetë. Ani mirë bolë. Mirë. Pa unë bërku, po shkojnë atë Loja, se është pak interesant edhe me nëzipo e presë mja bo pytjet. Loja e rathës është do me thonë a e një shien. A e një shien i bje në këtë Loj qifti do të përgjigjet për njeri tjetrin. Burit do t'i parashtrojen pytje në lidhje me gruan dhe anasjeltas, do me thonë. Në këtë Loj, për gjdo përgjigjet së sakt, do dërohet puthje nga ju të dy. Po në rast se përgjigja është gabim, atëherë ju vendosni për denimin. Po, ose e lene dhe në shtëpe ma mirë, mësë mjë po kosh se... Edhe denimi me konë me puthja, banë. Edhe denimi jetash, mëse te prave tani, mëse shkon ashtu, jo. Jo. Atëherë, po filloj me Mimozën. Drejgjë. Oke. Sa vetura, te veton du me thonë nuk bënzo, sa vetura ka ndruar vetonit diri më tani? Për që mi martua dhe para se mu martu. Prejqim një martu, hajt ma thjesht në shta malet. Dy vetura i ka prejqim një martu, po e ka pos edhe një që e ma i menat kërë kërë delshim shëft. Okej. A ishte përgjigje sakt? Sakt, sakt. Konfirmoj me putje të lutem, beton, dhe afroni mërë se ti për ljarë, pas të shku që ta shuposh. Katastrofë. Dhurata e fundit, okej, që ka marë partneri ëtë, parfimi, du më thonë që po tregove. Edhe kjo e sakt, hajtë edhe një putje, pra. Dhe i ljubjen. Një vend që partneri ëtë e ka ëndër të vizitoj. Hajde që tash. Këko shumë ëndër. Po që një vend që nështë ajnë dësë ka qenë, pretendon me shku. Ku e ki përbend? Më zga bo, Mimozë, më zga bo. Me dështu. Unë po e thëmë, ku i kemi pas planin e fundit, kanë qenë më shku me fëmi Selanik, e ku ka ëndër nuk e di. Po, plan është. A është plan, okej, po ëndër rjuve, është një, se anë, s'ko lidhje. Se ma si apetin, s'ko këtë taku, që. Sa ka qenë paga e par e partnerit tëndë? O, sa ki pas më natë?
me doni gjithmonë kur ka punu, ka pas pak të mirë. Edhe fillimisht u kanë dikun 700, madje u ngrit 800. Nuk jam shumë e sigurt. Aty dikon, a konfirmoj me puthje të lutem. Po, është ashtu. Ju lutem, do të thonë sakt, e sakt. Shpenzimi më i madh që ka bër partneri yt për ty. Ka bërë vazhdimisht, po di, ndoshta ka qenë martesa. Okej. Martesa kemi pasur dasëm shumë të madhe. Po. Do me thonë, mund t'jetë. E sakt, a? Po kemi... Tash, në aspekt... Ka që edhe veturë, kur më ka... Në aspektin profesional, ordinanca o konë një pej investime që kemi përma shumë dhe. Në përshet që për pak e harroj. Në përbashkët ka qenë. Ordinanca ka qenë përbashkët. Qa në kupton kjo? Ja, sësht, ja, mirë. Ka per dorsa. Munë është me putë. Ja, munë është me putë lirësht. Ko ka mirë puna. Mirë. Do me thonë krejtë të cakta. Hajtë të këshyrim tash pytjet për Vetonin që i kemi. Kënga e preferu me Mimozës, Veton? Uf, a diqish, Mimoza nuk është se e kom një kështu të kënu, e ka një ves kur të ndëgjën kongën me nxes, cilën do kongë që e ngon, që ato krejtë ditën shkën të engu. Po na një kështu të preferu me, duhet me pas diqka na i kongë që jo... Në i kongë për fëminisa, diqka ma në kotë hershme, diqka... Së për di, nështa... Si në vlasa li, unë e ko si... Po, së për di kongë, nështa... Së për di... Si nonën e ngënë shumë, po si kongë valaj, së për di. Nështa si këntarë, mundën e... Mimoz, a për konfirma me puthja, jo se që kjo denim ka me qenë, po besaj. Si nonën është të vërtit. Po... Po, e, nuk është të vërtej si kërë. Mirë, ki punë me te kur shkojnë shtëpe. Ju e dene, një ves i partnerës të ndë, i Mimozës në këtë rast. Një ves. Një mira i këtë. Sko lidhe? Valaj, së di. Lodhët e në zënë gjumë i herët, për së është veske. Vesh së shë e mirë, nuk është e mirë. Ta është amest, po planë, valaj, si të tullet... Mimoz, nëse është e sakt, mu është me konfirmu me putje. Si të strihet, planë. Në regull. Qka e nervëzon, mas shumë ti Mimozën? Me bu mas me koni sakt, për shumë nëse i thu me kam qëtë ku. E unë e kam një farë principi që për një me të ec rrugës më nona me kryo dhe shumë bun tjera. Edhe mandej binindesh me... Po, kjo është... Këtë thatë për shumë bun nora është thatë dush me konë gati se shkojmë këtu. Bohët, ora nëndë, kjo nuk është. Po, e dhe të na unë, vishja një zati shna. E dhe u kërë. Ama s'pas ka faj. Mirë, putë se e vërtit që Qka ka pas, vesh, partnerja në takimin e parë? Qka ka pas, Mimoza, vesh, kur jeni taku për herë të parë? Kjo si pari sërije. Unë e kam drejtu dhe organizata, një organizat qysherët. Jo mundu shumë herët me u aktivizu. Edhe ne kemi pas një zyre, më kujtuat e në pej të kështëpia malrë, vë atje në katin e 5. Edhe aty nuk ka pas ashenësër, po ka pas shkallë. Unë jem konë drejtar aty, jem konë asi, edhe kjo konë angazhume që vike... Vike shpesh atë, edhe e di që prej katit parë, kur ka fillu Mimoza me hyjt deri, na e kum dit që po vje Mimoza, do më dhanë katin e 5, sepse shtikla t'i kum, do më dhanë te cunit, edhe farmerk, blues, do më dhanë, edhe e majman si sot, kështu që kjo pjesa ecjes edhe veshjes edhe këto është prej katit parë, dhe në pastin, edhe krejt njerës që ishën atë në zyri, të isha, tash ju... Po vjen Mimoza... Tuk e kene, se m'ka ardhë, Joqka. A të rëzguzesha se ashtu, po, avdhen u dike, kur veke une u reflektojsha, s'misha me nalë, se u vrejsha, kështu. Mimoza mund është mja konfirmu se du me thonë, e qëlloj, bravo, bravo. Qyteti preferuar i Mimozës? I preferuar, e di që kur u kanë Zagreb, i ka pëlqy, dhe më thonë edhe shpeshe për men, nuk o që në ka ra me Mimozën më utu shumë, për shkak që unë ka më utu shumë, po Mimozës nuk i ka ra shumë më utu, fatë këtë cështë nga rkesa edhe nështë ta viza u konë problem, kemi hezitu që të procedura të vizës, jave në kalume kemi qenë shkurt në Gjermani, po di që i ka pëlqy edhe kështu tash, prej me si u them, po planifikuim si vjetë, me po një pushim Turqinë e kemi në planë,
Zagrebi është shumë mendi. Po Zagrebi e di që përmend se ka qenë një dy herë dhe i ka met, po tash na po planifikojmë. Se me të vërtetë është goxha. Po planifikojmë udhëtu tash pak më shumë ndoshta kanë më pëlqyer. Kështu që çin ka e vërtetë, po. Definitivisht me përgjigje po jeni për ne. Po super super sakt. Mirë, po kalojmë me një herë të loja tjetër. Edhe loja tjetër është goxha interesante, në dëgjoni. Është loja kush nga ne. Do me thonë, ju të dy do të ndaheni për mes ati murit atje. Okay. Nuk do të shifni njëri tjetërin. Dhe, se cili nga ju do të keni një këpuc të gruas, një këpuc të burrit. Kure bëj pytjen, ju s'keni nevoj me folë, vetëm me ngrit një këpucën. Okay. Për shambull, kush është më zhurmagji, atëherë ngritet një këpuc, po nuk folni. E nëse janë dytë, kështu, dyjata? Dyjatë, po, bravo, dyjatë. Po ju kështu, jo nëj komunikim që me po, ose me bo nëj hile për përgjigje. A u bo, është e kjartë? E qartë, e qartë. Po, po, e qartë. Hajde. Kandidatët janë pozicionu, a jeni mirë, veton a jeni mirë? Po, me nëjë që po. Oke, Mimoza? Mirë, falim dirë. Njëni tjetëri nuk jeni tu e po, jo? Ves Mimoza leto mirë, më së mërzit. Qa jo ka rëndësi, më së shumëti. Oke, kush nga ju merë më së shumëti iniciativën për të dalur së bashko? Oke, kush nga ju është rëmujagji më shumë? Okej. Kush nga ju kujdeset për blerjet në shtëpi? Qa që po besoj është e qartë për përgjigjen. Okej. E kush nga ju harron datat më të rëndësishme? Mimoza apo vetonin këtë rast? E kush nga ju duron më së shumë t'i puthje? Valla. Ej, ju dy do me thonë prej që keni ardhë, jeni vetëmit me pujen a kështu krejt barabart. Do me thonë qdo përgjigje që keni dhonë që tash me këpuc, vetëm këpuca e burrit është ngrit. Për një me. Apo në dëgjën vetëm. Okej, e kuptova. E kuptove, jo shumë keqë. Po që ako me bon? Që shdoj? Duhet nga njerë dhe këpuca e femrës me gruas me u qullartë, ha? Njëherë ke ngritë. Po realiteti është gjenda, që ka me bon? Edhe një pyqe, ajde. Kush i njës debatet më së shumëte? Valla këtu... Ajajajajaj... Nuk është normale, do me thonë prapë... Te dytë njëtën përgjigje e keni avë. Për një me. Ajde, shkojmë edhe me një pyti se jeni të më po nervës. Ajde. Kush pendohet më shumë? Okej. E që ke përgjigje nuk e shumë e njëtë. Do me thonë vetonin këtë rast, dy këpucët i kanë gritë. Edhe të grusë, edhe të burrit. Unë më boj më shumë. Veton, mund të shlirisht me ardhë. Aja konë të lu? Unë kur i dhënë, unë a moj për kujnë. Ama, bravo. Veton, e pse jetu i harru datat e rëndësishme? Oke, e kuptoj dhe nga arkesën, e kuptoj krejt. Mimoza tha që jesh shumë romantik, jesh shumë... E ta shqysh datat e rëndësishme mi harru? Jo, për një me mundu, no? Po, nga arkesa e bëndë vetën edhe her pasere e di që së është ferë dhe së është në regullë, po për një me ka ndullë që i harroj këto farë data. Kryesisht datin djetë nuk i harroj, dhe më thonë kërën që na përseritëm, po shanë kemë datë martesës, daljen e parë, kësi data që... Si maj mena zvet. E kështu që ja, për këto kryesoret, nësë dikush harra në harrojën. Ka ndullë, kër i kom harru për shanë datën e martesës, në ka kalu, më ka tirë, e din që farë datë ose të mandej. Do më thonë, edhe mas 20 viteve për kujtoni për vjetorin? Po, kështu herë pasere, faktem e një status në Facebook. Po, vjen mirë. Po, po, munduam edhe me... Kemi qenë dy, jemi bo gjashtë, ade. E ta shemi po familje e madha, ajo ta përkujtojnë, ta shumë ka kalu koha. Po, mendoj që këto kujtimet e mire e në dhe për fmita, ade, që na tash... Normal, normal, së të diskutim kjo. Ju tregujmë që na kemë një rrugë që kemi më rideri këto. Fiks, fiks, fiks. Për një me, na burat, zakonisht jemi atë pa kujdesëm në këto...
në këto detaje, e, po... Dhe janë të pa kujdesme, e, në këtë rast, Mimoza është ma e kujdesme, po, në këtë të sanë, po... Po munduhem bregenda kështu të taman me memri të gjitha por të shpesh. Ti treguve drejt realista është dorën zame, po edhe Mimoza ti të nkumë me ato ankesat e vita, po mirë bol. Une po besoj edhe po shpresoj që keni kalu mas mirë ti më bosonte, se jemi mundu me dhonë matë mirën, po edhe une u knaqa shumë. Faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit pak pa të natën e mirë. Shumë faleminderit, knaqësi për neve. Ju dëshiroj shumë suksese në të ardhmen. Knaqësi është për neve me çan këtu, edhe nga këtu ne i dëshirojmë gjithë mirat se cilit në Kosovë dhe në botë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe gjithë shikuesve që ishin me ne deri në këtë çaste. Bashkë me juve takohemi nesër në pak pa thënë natën e mirë.